Përshëndetje fëmi, unë jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube. Mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Tani me formën e rrethit do t'a punojmë një pinguin. Fillojmë dhe I vizatojmë rrethët në fletën e zezë dhe në fletën e bardhë. Tani unë e përfundova prerjen e të gjitha rrethëve që na nevojiten dhe do të fillojmë që t'i ngjisim ata së bashku. Kështu pra ne e punuam një pinguin vetëm me formën e rrethit. Shpresoj t'ju kemi pëlqyer punimet e sotme dhe t'i provoni edhe ju me që janë shumë të thjeshta dhe marrin shumë pak kohë. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. E për të tjera si kjo, mos harroni regjistroni në kanalin tonë në YouTube.